aroma e shtëpisë ndihet në shumë detaje, jo vetëm për nga mënyra organizimit të ditës, por edhe aktiviteteve, apo dekorimit të këtij institucioni. Bëhet fjalë për shtëpinë të moshuarve në Shkodër. Kaloj mirë. Më flasim, mbajmë. Nuk të them, nuk kaloj mirë, mirë kaloj. Për mu kanë qenë të lumtura, sepse nuk e gjej dot këtë startun. Unë s'kam jetu kur një dëntimin këtë start. Pse të shes me në kohë? Si të rishë 5.000 për shkollat larta, të vuhur kam vujtur, kam qenë dhe qik me probleme politike në kone në partijës punës, kam kalu shumë starta, shumë momente, shumë probleme. Edhe nuk kam vujtur, nuk kam pas kur në starta rrëllimit tila. Unë kam angën e së galerore shumë kohë me majtë mirë shkollat larta dhe dushin investime. Se këtu asë zonë negative nuk është. Bime satare në jetës njërzore ashtu. Gjysa e Shqipërisë nuk jeton me këtë standard, të harrohet më bëhet më shumë se gjysma. Për vitri bëj 5 vjetë që ka marrë, e jam shumë e kënaqër që ka marrë këtë. Ta që dhime që fje që e lënë, për jam e kënaqër në atë. A që fje dytë për ne këtë. Historitë të tyre janë të ndryshme. Miro Arizaj prej 3 muaj shka ardhur nga fjeri. Historia e trisht e saj nuk ka nevoj për detaje, është produkti një vuajtje të gjatë dhe dhune të vazhdueshme në familje. Me gjitha të, e ka një peng, dy vajzat me të cilat flet shpesh. Kam dy vajza me ato po. Po, flet e mërgjese se telefon s'ka. Me flasim, bëjnë. Kam qenë e dy javë në Vlorë dhe ujë që i thoshin vatër, edhe ati e shkova mirë. Eri policia më pruri këtu. Ashtu i kishe ato kushtet. Nuk i kishe atë mira. Po, keq më vini më banin dhe ata. Kishe kunetër, kunata, gjëgjëllar, kur i ka unë qanë ata. Edhe vajta të gjëgjaj me i vogël, a i më priti mirë pare. Ata dhem të gjëgjajt, njerës policë, në thjerë. Shumë të mira kam kaluar. Po te shpia, ma shuqe, pinde raki. Lek Preqi është 80 vjeç, me humorin që ju karakterizon mundot të jeti fort, me gjitha të, kur e pyet për një pa dëmbesat, zëri dridhet. E shumë e vështirë të merresh me ne. Unë kam 5 fëmijë edhe s'pranojnë të merren me mu. S'pranojnë të merren me ta, që të vërteta. Se s'duroj nusët dhe nuk duroj, unë dua të urdoj vetë. Prej sa kohë është jeton këtu? I 5 vitë. 5 vitë. Erdha sepse mbeta kështu. Mbeta për arsye shërbimi. Se humba, kam 8% njëri të sy. S'kam tjetër. Po ta një atrofi cerebrale, që në ta një goditë gjellore. Edhe bëra sa operacione, disa, kam lente brenda, kam ose nervë, infektu nervë optikë. Jam lumtur që shpëtova 8% sa për shku vetë në lokal me pijë kafe. Shkoj me shefin, kam shefin të mirë shumë. Dhe jashtë gjithë, në Amerikë dhe në Europë për dalë gjithë jashtë. Dy vajzat e djemë, asë ti këtu. Ska masë i shqipi, asë pijë lezësh. Fare, i kemi shpijat, o, mlu ferrat, mlu pëllë, mlu shkretir, fare, asë i polo, asë vinë mo këtu në i herë. Si dhe mos në vajzat e djallit, i kam më marrë shollet e larta, vajzë, kam djallin 25 vjeç, 50 vjeç djali. E jam të një 25, jam 80 vjeç. E ato vajzat nga të minë shumë, njëra punon në atje në Amerikë, ka marru të lartë në ekonomi, po edhe ka bërë dhe specializim. Tjeta e vazhdo në shkollë të lartë, po i duar shumë, më duar shumë, marojnë, kanë shpiktuar, kanë vile në Durës, kanë edhe në Amerikë dhe këtu. Po djali ka 30 vjeç që të gjemë, qysh, në dekadën e ka ikë në Amerikë. Si e more vendimin për marrë në shpinët më shumëve? E mora sepse beta në stop pa njëri. Fëmijët ikën, gruën s'kisha, edhe detyrimisht do të më shërbente dikush. Po më mirë se këtu, absolut nuk mund gjesh. Por sidomos, në mënyrë veçantë, pas jetën e gjatë drejtori. Lumë shpijave që e ka. Lumë nona vetë, e baba gruja që e ka. Si orë në tonë si me në pasë agjat vetë,
s'ka shna po ditë ne, mi lutu u tal, drejtori, thëmë, në gjoha ke shu ke shi, po që më lek, po në gjej në usë, në martoha burë dhe atë një herë, tutë, po shakave. Pra ke edhe kërkesa? Tutë, po shakave, drejtori, në martoha dhe herë, burë dhe u tal, dhe u tal, unë pika fa për ditë, bëta, marë në vetë, se unë nuk shë, edhe, dhejmë nga lala, është djarë të atë një, tënë, për nojë si kemi të shkëllqyrë, vetëm një, më të këshidimi ne, se kemi teka, kemi budalice, në vret gjaketa, i turën mrapa drejtorit, plaka dhe plez, me mos marrë dhe ditë matë nami, ku ke qenë drejtorit, i hipin shmint, dhe sërë të durën. Kemi i trajtim shumë normal, ushim të shkëllqyrë, pas të rëti, mjekësia dhe në atë mos, sa mund të bëhet, është e realizushme, sa mund të bëhet. Të kuptohemi, e mira s'ka fund, me? Si dhe keqe, diametralisht kundër, apo që nuk janë infinito. Në të nëbetë që i thashtë njerë, unë ka vra jeta për shumë, 5.000, më shiosh, unë qajet e këmë lullishtë, kërë shofë kële me dhëzë, me i pusë. Se s'kam fmi dhe fmive. Kjo është, këtu bëhet një jetë pa shpirt. Nuk ka shpirt, a kumë da? Jo materja, materja këtu është në startën më të lartë, po në shpirtrore, kështë është zero. Sepse vuhën për fëmin, vuhën për blajnë, vuhën për gjajnë, vuhën për shokun, vuhën për mikun. Këtu kemi arë për vdekë, të kuptomi, po unë duke se përkështu shumë. Po vuj shumë, se 5 vjetë unë s'besit, nuk besova se do kisha po 5 vjetë të unë për vdekë. Për në erë dhe shpejtë, se do kisha erë dhe shpejtë. Edhe s'kise kur shërbetë. Hedia po ashtu është një 80 vjeqare, ndonë sa energjia e saj nuk je për vite që mbajnë bisupe, për lotet e kësa flet për familjen, motrën dhe vllajn, me të cilët ndan biseda të gjata telefonike. Un kam qenë Tiranë martuar, fatkeqësia erdha në shfitime. Kam në shfitime 20 vjet. U smora me kokën, vetmia, pasi mosha nuk mund t'ja përballosh vet. Kurse të ke shoqëri, ke shoqe, i kemi shumë të mirë, të në arrinë pranë. Kemi një staf shumë mrellë, shumë solid, shumë të mirë, shumë të dashë. Por kemë malë për njerëzit, aja është që të beret. Kemë malë për njerëzit të ujë. Për kë kemë shumë malë ti? Ta që... Malëja për gjithë, po... Një bëha e kam këto. E kam shëqërim. Motrat. Komunikon me to ki? Po se. Në përmet internetit së në mëngon kemi. A dhe blemë edhe në japim të. A do shë një për ta, kam kene lidhër shumë. Por gjithë si pak të në komunikon, e dinë se si... Jo, komunikon me shifena, kur vinë me pushime, vinë me takojnë, ndakë më lidhëna, herë kë njëna tjetëra, herë vetëm, këna ta më kushtë televizora, ti kemi qdo dhëmë ka televizora, do sabon ka televizora. E shumë mirë jena, i kë vitë ka kalu shumë bivu, kur për ne edhe tjertë, Më vësa edhe këj vit që vjenë, kaloj kësi kjo nuk duhet jetë me mirë. Hedia ka një pasion, kujdesin për dy zoqë të cilët i mbanë në dhomë. Si është një ditë e zakonshme e jotja, që nga momenti që qoshë e dheri... A të të regoj, po. Qomë në mëngjes, higjenin vetë jake, merë me pasërimin e dhomës, e bëjnë ato kujdesarë, po jam e forë që bëj vetë. Rëgove dhove në laja pasërëj, se i kam ata kushtet të natë nevojshme. I kam dë zoqë, marëm me zoqë. Preka ditë me qku orën 8:30, në pajqerek me hangë në gjesi. Hajën në i frutë, pima të i laqë. Merën me punë të nëryqme, herë celular, herë televizor, herë me njëra tjetërën, duke bisedu. Dëllëm ledhi varë për zoqë. Kështu kalon, edhe rrim, kalon mjera tjetër në koha. Shërbim shëndetësor, psikologjik, kujdes fizik dhe shumë dashuri prej familje, është refreni punës administratës, shtylle këti institucioni, mbete Gjovana,
kuzhinierja e cila prej 4 dekadash punon pranë të moshuarve. 12 maj të 84-shit kam fillu punë, kështu që i takon afër 14 vite për pak kohë. Si kujton gjithë të vitet shumëta, sepse ka patur ndryshime? Ndryshimet janë, si gjithmonë në kohën e tanaxhanave, pra është një detaj që s'mund ta hekum na, është vjen në vazhdimsi. Kujtimet janë edhe të bukura, edhe të vështira kur i shef se janë disa persona jo të smur, jo vdekjet, pra këta janë ajo pjesa më e dhimbshme. E bëj me qef, me shpirt, nuk është se e bëj me pretezë, gjithmonë jam e gatshme për këta. Në çdo moment që ka nevojë. Pra fjala po është gjithmonë, se ekziston fjala jo. Teksa e pyet Gjovanen se kush janë momentet më sfiduese për të përgjatë këtyre viteve, ajo veçon ndarjet nga jeta të të moshuarve, se cilin për i tyre përjeton me dhimbje, pasi tashmë janë bërë si një familje dytë. Fiducia është kur thonë ka vdek dikush, aja është ma dhimshmja që nuk ka fjallë për kërkën besoj. Kja është ma dhimshmja e për ta në vitet edhe për ta njerëzit besoj. Pra se është që nuk thejet ma. Ajo që farë ngushëllon është kujdesi që këtat moshuar marin për gjatë viteve më të vështira të jetës të tyre, por ngrëtësia e familjes është pengu më i malë që i bashkë shoqëron. Kemi 62 përfitues moshuar që marin shërbimet rezidenciale 24 orë në shtëpinat moshuarve në Shkodër, janë nga zonat të ndryshme, rrethet ndryshme të Shqipërisë, pasi edhe institucioni është varësi shërbimit social shtetëror, dhe jepen të gjitha shërbimet për moshën e tretë, duke ju krijuar kushte optimale jetese, duke mos munguar asgjë, dhe bashkëpunimi është tepër i mirë me shërbimin social dhe Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, ku këto të moshuar njihen mirë, kalojnë mjaft mirë me njëri tjetrin, me ne, dhe krijojmë një ambient të bukur, të mirë, të këndshëm, që atyre t'ja lehtësojmë sa do pak hallet e jetës, vështirësit me cilat janë përballur deri më sot. Burrat e shtëpisë janë bërë pjesë e stadiumit duke ndjekur vllazdin nga tribuna, ndërsa gratë her pas here ndihmojnë në punët e shtëpisë. Ishte fillimisht kombëtarja e futbollit që na gëzoi pa mas me arritjet e saj duke kualifikuar në Europianin e vitit 2024, e cila u përjetua me atmosferë mjaft bukur edhe nga gjyshat emocionuese që po kanë mundësi edhe një herë shohin kombëtarin e futbollit në një aktivitet europian. Gjyshat kanë qenë tifoz vllaznisë prej vitesh, edhe në rinin e tyne. Diskutojmë her pas herë, të njohin lojtarët, kanë kujtime shumë të bukura nga ato vite të vllaznisë lavdishme. Neshjet e vllaznisë që luhen në stadiumin Loro Boriçi, i njehim nga tribuna A e stadiumit Loro Boriçi, dhe në her pas herë, kur ka aktivitete, dhe është e mundur edhe ana fizike e tyre, por edhe kushtet dhe rrethanat e motit, ne shkojmë stadion dhe njekim nga afër ekipin tonë zemrës vllaznim dhe kemi emocionit papërshkrueshme. 62 moshuar marrin shërbim 24 orë pranë shtëpisë të moshuarve në Shkodër. Drejtori Fatjon Hoxha tregon se e përgjatë viteve të fundit, ky institucion ka pasur ndryshime të mëdha, jo vetëm sa i takon kushteve, por edhe mënyrës së të menduarit. Për të, sfidë ishte ndryshimi i konceptit azil, si dhe hapja e shtëpisë për mediat dhe publikun. Një nga sfidat më të mëdha të mia ka qenë që të largoj paragjykimin tek njerëzit, tek opinioni qytetar lidhje me azilin. Pra, këtu quhet shtëpia të moshuarve Shkodër, këtu ka jetë për te murave të institucionit. Moshuarit kanë drejt, dalin, kryjnë nevojat e tyre, dalin pi një kafe, takojnë të afërmit e tyre, të marrin shërbime nga më të ndryshmet, vinë, pra janë krejt lirë në zgjedhjet e tyre, ato të cilët janë të aftë të shkojnë dhe të vinë, pra e organizojnë edhe ato vetë ditën e tyre, por nërgjësimi që ne duhet të japim opinionit përmes bashkëpunimit mjaft mirë që kemi si me ju mediat, si me institucionet e tjera shtetërore, si me shërbimin social, si dhe me të gjithë biznesmena, individ, organizata, shoqata, me të gjithë kemi bashkëpunim dhe kjo është për të lehtësuar
punën tonë në kuadrat të nërgjësimit të opinionit publik që të heqin para gjykimit për këto institucione, sepse rrethanat do t'i kuptoni vetëm kur t'hini në brëndësi të situatave që këtë të mëshuar kanë pasur, atëherë mund t'i gjykoni si duhet, pse ata kanë përfunduar në një institucion për kujdesi, si që është shtëpia të mëshuarve Shkodër, por për te i saj do të kuptoni se ata këtu jetojnë mjaft mirë, jetojnë komunitet me njëri tjetrin, ndajnë me njëri tjetrin si gëzime, si hallet, si probleme dhe çdo, dhe gjen një grosi si që ato mund të quaj si nipin e tyre, dhe unë i quaj si gjyshat e mi dhe ka një knasi jashtëzakonshme për mua për sa vite kam kalu në këtë institucion, është diçka e papërshkrueshme realisht. Por duhet vlerësoj shumë të gjithë qytetarë shkodranë, të cilët janë sensibilizu vit pas viti duke qenë bashkëpunëtor të afërt me këtë institucion. Teksa po mbyllet një vit e po çelët një tjetër kapitull i ri. Të moshuarit janë me sy nga dera, nëse jo për familjen, të paktën për çdo kënd, që dëshiron të ndaj pak nga koha e tyre për të dhënë e për të marrë shumë dashuri.